Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Bardhëzi, jemi këtu në Qarshi të Vjetër për hapjen solemne të kafiqit ekskluziv në Qarshi të Vjetër. Jam këtu me grupin Arkidea, të cilin të argëtojnë sonte deri në orët e mëngjesit. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Më tregoni se pse jemi, e din që jemi aktiv në kohët e fundit në Qarshi të Vjetër në përmbrëmje të ndryshme. Çfarë është ajo përgjigjja juaj? Përgjigjja jonë është vetëm marketing. Deri në maksimum për sonte jemi këtu për hapjen e kafeterisë ekskluziv, përndryshe jemi aktiv në Qarshi të Vjetër, të fillu prej nalt, prej Kalas e deri poshtë, në kohëve të fundit, pa. Më tregoni, a mbani ndjenjë atë ritmin e muzikës tuaj, apo keni ndryshuar ndonjë gjë? Kë ritmin ne jemi më shumë si grup popullor, po kemi vazhdu edhe me muzikë zbavice, bashkëpunoj me gjithë këngëtarët, pa marë për asysh, kemi ndru pak ritmin e kemi jenë muzikë zbavice. E keni kaluar atë kufit? Pa. A jeni ju vetëm kompakte, vetëm si grupi Orkidea, po po shofunë se ka dhe një solist tjetër? Po, jemi kompakt, ne bashkëpunojmë edhe me solist tjerë, edhe me këngëtar tjerë, për momentin jemi me këngëtarin Avni Mehmeti, prej, me cilin kemi filluar prej fillimit me grupin Orkidea, dhe mund të mërë një opinion prej ti. Më tregoni, sa është nacia dhe sa jenë grupin Orkideas bashkëpunoni? Është knatësi e veçantë me punu me grupin Orkidea. Më thonë, ne bashkëpunojmë dikun 2-3 vite, me ndaj ashtu. Kaq. Atëherë unë vetëm se ju do t'ju uroj një natë më të këndshme, besoj që nuk do ta ngënjeni me muzikë të tillë siç të na i bëni sot për 1 prillin. Jo, për 1 prillin patjetër. Do të jetë me të vërtetë, do t'i japim maksimumin prej neve. Ne ju urojmë juve argëtim të këndshëm. Me siguri edhe ju do të jeni me stafin e juaj misafir dhe do të na i tregoni emocionet e juaja gjatë po, të nesërmen në emision do të na i tregoni. Të ardhmet juaja të grupit Orkidea? Kemi projekte, do të vazhdojmë me projekte, do të vazhdojmë me aktivitetet në për lokalet e Qarqisë, të arktojmë rinin, edhe besoj që do të jetë diçka, nuk do t'i tregojmë surprizat, po nuk do t'i tregojmë projektet, po do të jenë surprizat, edhe do të shojmë atë që si do të jenë punët. Atëherë unë faleminderit dhe faleminderit që ndatë kohë edhe njerë me për erën Bardhëzi. Edhe ne ju faleminderojmë dhe ju urojmë suksese në të ardhme. Dhe këtu pra me kam edhe një dizajnere, Sara, dobrodojtë që të bonë në shëta emision. Dobro venajdov i vi blagodaram što me povikavte. Kako e qësë fotot abidesh qlin vo Starata Qarqia so Albanci? Pa s oglet na тоа што ја цел живот се дружам со албанци и со турци поради тоа што имам учено средно школа во Јахја Кемал, така да не ми е воопшто проблем, а Старата Чаршија ја сакам и ми е многу пријатно. Дали соработивте со некој од албанците, со нашите випови, некој дует? Па не сум соработувала до сега, требаше да имам некоја соработка со Туна. Таа е пејачка што многу ја сакам и ја ценам, но нешто не испадна од договорот, така да се надевам дека ќе испадне во иднина. Да не се и некои убавини тука во кафичо од вашата идеја? Се извинувам? Некои украси од вашата идеја во кафичо? А, не, значи нема ништо моја идеја, али ми е мој добар пријател, си кој ги посетува моите реви, и затоа дојдов да го испочитувам, да го видам кафичот на самото отварање и така. Тогаш ви благодарам и ми беше мило што учествувате во нашата емисија Бардези црно и бело се вика. Ви благодарам и на вас, се надевам повторно ќе се видиме во наредна прилика. Обавезно. Јам ту мене ДЖ ќе цели на аргатон дери на максимум, Прошендетје. Прошендетје. Ме трегони се, јени витем на шкупа аргатони на музика, на мрамје локале то шкупи та по, ќе не зируар да хартен географике. Хартен географике, нук бесе че кам зиру, а кам беце тил, по он дефинитивишт кам филу факт, кам филу при мамоти, по кос фунит перформоја на читетет, дришме, përfshirë gjithë ato ku ka shqiptarë në Maqedoni, në Kosovë, në Shqipëri, verës isha në Zvicër, shpresojmë edhe për zgjerim të hartës e në mëtej për ashtu si thuti.
sonte jemi te ekskluziv kafe, bëhet hapja oficiale, rihapja oficiale e, më thonë, kafe apo klub apo si do që ta quajm, pasi që këto argëtohen deri në maksimum rinia, kështu që nuk mund ta quaj vetëm si një kafe të thjesht, po lirisht do kisha mund ta quaj si një klub të mirë fillt këtu në Shkup për rinin shqiptare. Neve rinive na premtove një koncert, po ende nuk u bë ajo ashtu siç e the. A janë gati ato dy planet tuaja? Shifë, nuk e di sa keni qenë prezent në për evenimentet ku ka marrë unë pjesë edhe si pjesë e BAM Entertainment, mirë po për momentin BAM Entertainment është në pregaditje të disa planeve që do të realizohen në të ardhmen, mirë po për momentin thjesht vetëm për pregaditemi, unë këtu jam sonte vetëm si DJ Elektron dhe nuk di që aty them, shpresoj që do të kaloni mirë edhe ju edhe gjithë rinia shqiptare që do të ta frekuentoj këtë vend sonte. Asa për koncertet, unë definitivisht nuk do t'ju zhgënjej, mirë po ajo nuk do t'jetë vetëm koncerti imi personal, do t'jetë diçka si BAM Entertainment, si grupi që e kemi dhe besoj që do t'jetë diçka shumë e madhe. Atëherë faleminderit që ishe pjesë e Bardhëzit. Vje mirë që erdhët, që na nderuat. Ju presim edhe në evenimente tjera. Faleminderit. Mirëmbeçi. Dhe shikues të nderuar, ndërsa këtu pra me kam edhe një organizator të njohur, Ali Tahiri, përshëndetje dhe mirëseerdhën në Bardhëzin ton. Mirëseerdhje gjeta, s'pari faleminderit që keni gjetë kohë të vini këtu dhe ta përkrahni këtë event, domethënë që ne e bëjmë. Ne knatësia është e jona, neve vetëm se presim që shqiptaria të përparojë me gjëra të mira. Më tregoni Ali se sa është lodhur kjo puna që po e bëni juve në këto koncertet e mëdha na për klubet të natës? Tregoj drejtën, kjo punë është shumë e lodhshme dhe duhet angazhim maksimal jo i një personi, domethënë duhet angazhim i shumë personave. Po kemi një fat që jemi çellu një ekip shumë i mirë. Jeni një ekip shumë i madh. Ekip shumë i madh. Pas të cilës qëndron një produksion shumë i madh, do me thanë, si që e përmendë edhe ti, BAM Entertainment. Kemi knaqësi, punojmë për këtë produksion. Dhe ne do të vazhdojmë me evente të mëdha dhe të vogla, si që janë këto. Përse vendosët në qarshit e vitër të atë në një lokal? Vendosëm sepse qarshis i duhet, do me thanë, jo vetëm një lokal, po shumë më tepër lokale, që rinia shqiptare të argëtohet sa më shumë. Cilet do t'jen ata këngëtarët ose këngëtarët që do t'i ftoni ditëve të para të hapjes? Sonte, do me thanë, kam ftu shumë këngëtarë. Grupin me të cilin e morët intervistën, do me thanë, Orchidea Band, është edhe kolegu i tyre Arshik Miftari, do me thanë, Avni Mehmeti, është edhe Adelina Tahiri. Kam ftuar, do me thanë, edhe shumë këngëtar, po le të jetë surpriz kjo, kur të hyni brenda, do të shifni dhe do të meni... Vetëm gë njështër. Po, do të meni edhe intervista, do me thanë. Përse vendosët vetëm për datën e 1 prillit, mos do t'jendo një ngënjeshtër? Jo, do me thonë eventi vërtet është, nuk është ngënjeshtër. Atëherë unë ju falimderoj që na ftuat neve këtu, të jemi këtë jetë knatësia jonë që të argëtojemi dere në orët e vona. Falimderoj edhe une që gjetët kohë të vini dhe të na përkrahni në çdo event, do me thonë, qofti madhe dhe i vogël. Do të vazhdojmë, do me thonë, për sëri me evente dhe prap besoj që do të vini. Do të shpresojmë dhe ne. Faleminderit, faleminderit. Oh,